Përshëndetje shtëpia më e famshme në Kosovë. Urime të gjithë të vitin e ri. Santi, zemra e nonës. Urime vitin e ri 2024. Nga unë, mama dhe Lirini. Po ashtu dhe nga gjithë familja. Uroj që këtë vit të kesh shëndet, gëzim, lumturi dhe gjitha të mirat në jetë. Ashtu që është ato zemra jote. Zemra edhe pse fizikisht jemi larg, ti e din që në mendje dhe shpirt jemi bashkë. Po të përcjellim dhe mbështesim si gjithmonë. Forca Santi, të duam shumë. Poç. Santi, urime vitin e ri, mama të do shumë. Natën e mirë. Santi, kjo ishte urimi për ty? Po, faleminderit shumë. Ja ure e dhonë nënës edhe mames ta me gjyshës vitin e ri. Inshallah nuk i kum zhgënjy. E di që i kum bu pak nervoz, po për misona në ashtë ta dhona. Inshallah ka me qenë vit i mirë për familjarët e mi edhe për gjithë që jënë të nëndjek. Ju falenderoj nga zemra edhe kish marrë malli shumë i poveq se poshë edhe qeni, nuk di ku ma pas kanë lonë. E kanë shitë. Dukët ma kanë shitë edhe qeni. Gjithësi, faleminderit shumë.